të shqetësuar se vota e migrantëve sot është në pikë pyetje? Atëre, do të thoshe që vlerësojmë faktin që Partia Socialiste shqetësohet për çështjen e votës e migrantëve, për të bërë realitet deri në fund. Do të vlerësonim këtë shqetësim sigurisht të prek të gjithë aspektet, qofshin këto edhe teknike, të bërjes realitet për herë të parë të votës së shtetësve shqiptarë që banojnë jashtë vendit në zgjedhjet e ardhshme për kuvendin. Më duket alarmi i ngritur ose tema kryesore që trajtohet sot në studio, ndoshta pak e enfatizuar në raport me atë që janë proporcionet reale të kësaj çështje. Pra nëse për të përgjigjur pyetjes tuaj, a jemi ne të shqetësuar? Jemi relativisht shqetësuar, nuk jemi shumë të shqetësuar. Nuk jeni shumë të shqetësuar. Për një arsye të thjeshtë, sepse forma në cilën i është adresuar ky shqetësim, në thonjzat, do të thoshe akoma, nga ana e komisionerit shtetëror për zgjedhjet, i cili ka përgjegjësinë edhe ligjore, por që ta implementoj teknikisht atë çka partitë politike adresuan me amendimet e fundit që u bën kodit, është ajo e një informacioni i cili ishte pasusi një mbledhje konsultative, mbledhje të parë në dijenin tonë, që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bënte me operatorët postar ndërkombëtar, midis të cilëve duhet përzgjedhje me një procedurë të hapur. Dhe karakteri i çështjes që është adresuar është më shumë karakteri llojit informativ, i cili daton për më tepër edhe në datën 1 tetor, pra pothuajse 2 muaj përpara. Okay. Dhe që mbas kësaj date, për të dalë në temë, nuk kemi patur asnjë alarm të ngritur nga në radhë të parë nga Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve, i cili ka përgjegjësinë që ta bëjë këtë proces. Në radhë të dytë nuk dim nëse ka patur follow-up, ka patur vazhdimsi procesi konsultimit me këta operator postar, apo kanë ngelur në fazën e konsultimit të parë, dhe befas tani kujtohemi që nga rrezik votë e migrantëve, cila nëse mund të jetë në rrezik, nuk besoj që është kjo arsye kryesore. Mund të ketë arsye tjera për të qenë rrezik. E argumentojmë pak më vonë. Në këtë fazë, për ta konkluduar, jemi ende jo në gjendje që themi nëse të vlerësoni nëse ky është një shqetësim real, cilin e ka komisioneri shtetëror, është një shqetësim real, cilin e kanë vërtet operatorët, apo tek fundi mund të jetë një taktik negociatore për sa i përket parametrave ekonomik të shërbimit që do ofrojnë e operatorëve postar. Thonë, është e vështirë për të kërkuar më shumë lek. Këtë se ndajmë dot ne si parti politike, për sa kohë nuk kemi ne përgjegjësinë që ta adresojmë këtë shqetësim, dhe për sa kohë që ne në këtë proces, veçanërisht në përzgjedhjen e operatorëve, si Partia Socialiste, si ne kemi patur rolin e vëzhguesve, pra kemi qenë thjesht prezente.